Zotërimi. Dashuria për nënën është pjesë e natyrës së njeriut. Njeriu dëshiron t'i zotrojë gjërat që i nevojiten. Ai mendon se është zotëruesi i këtyre gjërave. Ai gjithashtu pret nga të tjerët që t'i respektojnë ndjenjat e tij në lidhje me gjërat që i takojnë. Ky instinkt i zotërimit nuk mund të shuhet plotësisht në natyrën njerëzore, në cilën do mënyrë të frenohet prapse prap do të paraqitet. Zotërimi edhe pse jo real është fenomen i tillë që e ka veshur petkun e realitetit. Paktën ndjenjë të zotërimit rrjedha e jetës së njeriu duket e pamundshme, që nga koha kur fëmia fillon ta njohë vetveten dhe t'i identifikojë nevojat e veta në mënyrë instiktive, ai do të mendojë se i zotëron ato. Kur fëmia të gjej diçka në dysheme apo ta marr prej dorës së ndonjërit, ai mendon se i takon atij, ai nuk do ta ndajë atë me dikë tjetër. Ai e di se nuk është zotërues i rrobave, kpucëve, lodrave dhe gjërave të tjera, por nuk ka dëshirë që të tjerët t'i përdorin ato. Ju sigurisht keni vëretur se fëmijët i duan lodrat e tyre pa marrë parasysh gjendjen dhe formën e tyre. Ato i mbrojnë madje dhe luftojnë për to. Ata e kanë krenarinë e zotërimit në natyrën e tyre. Nëse ndonjëri ngrihet për t'i mbrojtur të drejtat e tij, ai nuk duhet të llogaritet si i lig. Ndjenja e zotërimit nuk është instinkt negativ. Prindërit duhet ta pranojnë instinktin natyral të fëmijës. Shpesh ndodh që fëmijët të shkelin të drejtën e zotërimit të fëmijëve të tjerë dhe mundohen t'i uzurpojnë lodrat e tyre. Prindërit duhet t'i parandalojnë veprimet e tilla. Nëse fëmia më i madh i frikson fëmijët e vegjël, prindërit duhet të intervenojnë në mënyrë të drejtë. Ata duhet të binden se nuk duhet t'i marrin lodrat e vëllezërve dhe motrave më të vogla me forcë. Nëse ai vazhdon me këtë qëndrim edhe më tutje, fëmia duhet të paralajmërohet në mënyrë më serioze për mirësjellje. Nevojat e njerëzve janë në rritje sipër, ato mund të jenë edhe shkaqe të shkatrimit të një personi. Koncepti i zotërimit nevojitet për plotësimin e nevojave legjitime të njerëzve. Puna konsiderohet si esenciale për arritjen e zotërimit. Dashuria për pasuri në kufit legjitim konsiderohet e mirë, por nëse i kalon kufit e caktuar mund të shkojë në kategorinë e kooperacisë dhe të dorështrëngimit. Ekzistojnë shumë njerëz që mund t'i emërtojmë adhurues të pasurisë, ata veprojnë mbas pasurisë në mënyrë të palodhshme, ata e kompromentojnë edhe pushimin, respektin dhe nderin e tyre në këtë kërkim të pavlerë për pasuri. Është një lloj i çmendurisë, ata vetëm dëshirojnë të krijojnë grumbuj të pasurisë që nuk janë të dobishëm as për vetë as për të tjerët. Për këta persona nuk mund të thuhet se janë të mençur. Prandaj prindërit duhet ta inkurajojnë ndjenjen e zotërimit te fëmia dhe ta mësojnë të bëhet i kënaqur me atë që mund ta sigurojë në mënyrë legjitime. Ai duhet të ketë lodra, por jo shumë. Lodrat duhet të jenë të mjaftueshme për të luajtur dhe për të mësuar dhe jo për të krijuar rezerva. Nëse fëmia ka shumë lodra të reja që rinë në raft, më mirë është që prindërit t'ua japin fëmijëve të tjerë. Kjo duhet të bëhet në mënyrë të matur, duke i thënë fëmijës se ai ka shumë lodra ndërsa fëmijët e tjerë nuk kanë asnjë. Nëse ai jep ndonjë lodër fëmijës tjetër, ai do të gëzohet dhe me këtë do të fitosh kënaqësinë e prindërve dhe të Allahut.